duke filluar rënë zëmalit, kuret një kederi në gorë të dragashit, shtrihet treva e opojes me gjithsej të 18 fshatra. Si e të ishit ju, qëfar punë bëshit këtu vetëm në shtë? Na, plojshë qatë të kontagje kemi pasë, qatë punë në shpijisë. Unë prej vit 1950, kur kam kryesim maturën, me kanë emnuar si mësus me një fshat të vogël. Kështu edhe fshatarët e fshatetin Brezne i kapën shumë rrugë të gërbetit. Unë e baba në kam shumë për paremtarë, a i shumë ka pas dëshirë. Asë një fmi prej neve nuk në kanë daluë, që mësë shkollonë. Paku emocionova, por edhe e pashë se mirë kisha forë për atë kohë, ka qenë një realitetit tilë.